Duke shënuar një ulje relative të rasteve me koronavirus, situata në Kosovë megjithatë mbetet e rëndë. Ditën e fundit janë shënuar 194 raste të reja me COVID-19 nga 449 teste të kryera, duke e çuar numrin e rasteve aktive në 3383. Gjithashtu janë regjistruar 4 humbje jete, duke shënuar 196 që nga fillimi I pandemisë. Përshkallëzimi I epidemisë ka bërë që qeveria e Kosovës të ndërmarrë një sër masash kufizuese. 188 raste të reja me COVID-19 janë konfirmuar në Maqedoninë e Veriut, duke çuar numrin total të prekurve në 10503 persona. Betejën me virusin e kanë humbur 5 persona, ndërsa 55 mbeten në gjendje të rëndë.